Arlin Aska, drejtor të drejtoria e përgjithshme e taksave dhe tarifave vendore të bashkis Tiran, vartës i Arion Veliajt, pasi shpenzoj 25 milion lek për koltu që lëkure për zyrën e ti, këtë radh ka hapur një tjetër tender të dyshimt për mirë e printerave me fond limit 75 milion leg. Bëhet fjal për tenderin me objekt shërbimi i mirë mbajtje së pajisjeve të fotokopimit, printimit dhe skanimit për vitin 2023, e cila u fitua nga firma InPrint Shpk, pa kandidat garues, duke ngritur edhe dyshime se ishte e paracaktuar. Portali Open Data Albania e ka vlerësuar këtë tender të bashkis Tiran me flamur të kuqë që ngre rezikun e lartë për korupcion të zyrtarve të lartë me këto fond. Procedurat e ndjekura nga shpalja e datës o garës dheri në përfundim të saj janë zvaritur. Si pas të dënave të open data, gara për tenderin është hapur në fund të të, të dhe më datë një mbëdjet në 2023 është bërë mbyllja e afatit për dorëzim dokumentash dhe duaj bërë shqyrtimi i aplikantëve. Por këtu ka një ngërç, sepse më datë 13 në torë 2023 firma in shpk e vetëmja që mërë pjesë në këtë tender ka bërë një denoncim në Komisionin e Prokurimeve Publike, ku kërkonte modifikim të dokumenteve nga autoriteti kontraktor, duke pretenduar se kishtë shumë mangësi kritere burokratike që përplaseshin me njëri tjetrin. Një dit më pas, pa kaluar 24 orë, KPP ka pranuar ankesën e inprint dhe i ka kërkuar Arlin Askës që të modifikoi dokumentet e tenderit. Pas këti vendime i për një muaj që është ja kanë betur pengë mbi i trezën e Arlin Askës, pritej që a i të ndryshon të dokumentet dhe të rihap të garën, por vertës i veliajt i, i karën shkurt dhe i ka dhuruar tenderin firmës që e denoncoj. Kështu i në print me e pronar Martin Maton e ka marrë tenderin pa konkurenc, pasi Arli ka shkelur hapur ligjin bi prokurimet, ankimi në KPP duket se është një loj që e ndjekin së fundmi kompanit që kanë bështetje nga zyrtarët për të kryuar e libin që vendimarja dityrohet me urdhër nga lartë, por ngrijet pyetja, si do ti mirëmbaj mato printerat prej tatimeve, kur firma ati nuk është e licensuar për këtë shërbim, kompania fituese nuk përmbush kriterin e kapaciteteve ekonomike të kërkuar nga bashkia, kjo ngre dyshimin se Arli Naska e zhvilloj tenderin me një kompani që i kishte parasektuar ti mërte këto para, përvërsisht se nuk i arin kriteret e prokurimit, e t'i kësa janë me djetra kompani në krye qytet që mund të kryen këtë shërbim, por drejtori i bashkis Arli e bëri tenderin me vetëm një pjesmaros nga Gjero Kastra.